të përgjithshme për të gjitha qështet që janë të ndërlidhura me zgjedhjet dhe me këqëzën. Ky reagim nervoz, si që personifikoni ju, konsideroni se është nga frika asaj se ka bërë ndonjë një shkelja, po pasi e përmendi edhe faktin se nuk zbrapsim nga asgjë dhe nëse më dërgojnë në kushtetua, se kështu të pak të në tha paka shumë. Normalisht që e, nuk është e le të bala faqo me faktin se ke gabuar, po tash ajo është... Nuk isha tash me komendumat të tje. Ok, ndërkohë si po, e ke pa veprimin e, e partive politike që nuk ka rritën që të bëjnë numërin e nevojshën të nëshkrimeve për të adërguar lëndën në kushtetuese. është, dihet publikisht ka pasur një hezitim të lidhës demokratike të Kosovës, që kjo të qështje të marë formë dhe të trajtojt në instansa më të larta? Po, parti politike, janë parti politike dhe bëjnë kalkulime politike, naturesht, të gjitha kjo ka ndohë në kohë të fushatës, të gjitha kjo ka ndohë në ditën një ditë para se të shpallën zgjedhjet dhe naturesht ka pas kalkulime politike, se si do të cilën pas taj votuesit në raport me partit e caktuara, Uh, pra edhe një herë për sëris, unë po të kisha për krahje politike, kishte me qenë ndryshe. <laughs> uh, Ndërkohet, cilat kanë qenë ato uh, diskutimet e fundi që keni pasur me prezidentin para se ajo të ndërmerte edhe hapin uh, e shkarkimit tuaj? Mm, po, ato janë tashmë publike të gjithë e dinë se uh, është kërku